Dimëri vështirë do të jetë këtë vit për banorët e bashkisë së varfër të pustecit. Një metër dru vitin e kaluar do të kushtonte 17 deri në 20.000 lekë të vjetra, ndërkohë që këtë vit 30 deri në 35.000 lekë të vjetra, duke bërë kështu të papërballueshme për banorët e këtij fshati. Nëse deri vjet banorët e zonës minoritare maqedonase të pustecit do të duhej të paguanin vetëm 500 lekë të reja për të pajisur me 5 deri në 10 metra kub dru. Këtë vit do të duhet të paguajnë 500 lekë të reja për çdo metër dru. Kjo ka bërë që 1 metër kub dru, duke përfshirë këtu prerjen dhe transportin, të shkojë mbi 3000 lekë të reja, çka për banorët është e papërballueshme. Ku është përballueshme për neve, ku kemi neve kaq lekë? Me 3000 lekë neve ku gjejmë atë? Pa punë jemi ne. Ku? Me shritur me djalë, çfarë surit është? Pensioni nuk rritet. Sa e përballueshme të rrit 3 muaj pa bukë. Si do t'ja bëj? Do marë, më duhet. Pa bukë mund të rrish, pa zjarësri do të. Një metër dru shkojmë gjithë vetë 35.000, kaq. Dhe shi neve pensioniste e më unë nuk e përbaloj do. Dhe 120.000 leka pension që marë, unë nuk e përbaloj. 10 metrë nga 30.000, 300.000, 300.000 dhe 2 pension do të marrë vetë për durim për dimër. Dhe që atë të grua është pa punë, unë jam pensionist. Këtë fakt e ka denoncuar edhe ish deputeti i Kuvendit të Shqipërisë Vasil Sterjovski. Këtë vit, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka rritur tarifën fikse për 500 lekë për familje dhe për përgatitjen e druve të zjarrit, duke e dhjetë fishuar këtë tarifë në 500 lekë për metër kub dhe duke llogaritur dhe çmimin e prerjes dhe transportin e tyre, 1 metër kub në zonën e Prestos arrin deri në 3000 lekë. Nga kontaktet që Euronews Albania ka patur me kryetarin e bashkisë së pustecit, Vasil Sterjovski, është konfirmuar rritja e çmimit të lejes për të blerë dru, kjo me kërkesë të agjensisë së zonave të mbrojtura. Pusteci njihet si një nga zonat më problematike sa i përket rrjetit të amortizuar për shpërndarjen e energjisë elektrike, çka rrit edhe nevojën për përdorimin e druve për të ngrohur dhe për të gatuar.